Në amfiteatrin e Bibliotekës Kombëtare të Kosovës me një program të pasur me vepra nga gjigantët e muzikës klasike. Në amfiteatrin e Bibliotekës Universitare u mbajt një ngjarje e veçantë kulturore, koncerti recitali sopranos së re dhe të talentuar Exona Hoxha. Në shoqërimin e pianistit Melos Buza, si dhe në mentorimin e profesoreshës Merita Juniku, Exona solli për publikun një program të pasur me vepra nga gjigantët e muzikës klasike si Puccini, Verdi, Mozart, Bellini dhe Handel. Atëherë, Exona, qysh kanë emocionet tua për koncertin tonë të parë? Tepër emocionet mëdha, emocionet papërshkrueshme, një stres e përzime, ashtu të mirë, përgjithësi, po kënaqësi tepër e madhe kur bën për njerëzit, sepse arti ndohet me njerëzit, jo me vetë, vetëm me veten, kështu që ka një emocion shumë i veçantë. Sa ju është dashur para përgatitje për gjithë këtë koncert? Përgatitje nuk ka ardhur vetëm nga një ditë, një muaj ose një vit, po ka ardhur që 6 vite radhazi kanë mësu arje, këngë të ndryshme, ku ato pjekën dhe formohen në si artista, derisa edhe të rriti me emocionalisht. Kjo do me thonë ka qenë një kohë kogje e gjatë edhe periudhë kogje e gjatë e punës. A ka qenë kjo një ndër ëndra tua kështu me performu para gjithë njerëzve tu më dashur edhe gjithë njerëzve që të kanë mbështet gjithmonë? Patjetër, çdo herë më u shërby puna me një koncert ka qenë patjetër edhe si obligim edhe për popullin tim, për shkak se na jemi ne ata që ngrisim zonin. Kjo është mënyra jone vetëm si artista për me dalë edhe me tregu çka dojmë ne. Cila ishte vepra që dha emocione më shumë të gjatë performancës? Rusalka Sung to the Moon, një këngë nga një pjesë e operës Rusalka nga kompozitori Dvorak, ku i këndohet hënës lutjes. Ajo ishte një emocion ku e lash edhe si për fond këtë pjesë. E veçantë e kësaj mbrëmje ishte edhe pjesëmarrja e mikut special, sopranos Ujana Kepuska, e cila solli një energji të jashtëzakonshme në skenë. Cilat janë synimet ose qëllimet tua të ardhmen? A planifikon me organizu koncerte të tilla edhe më tutje? Patjetër, unë mendoj dhe dua edhe më shumë, po edhe ndërkombëtarisht më tutje. Tash kemi vetëm punë më shumë, se ndonjëherë edhe suksesi kërkon punë më shumë, kështu që kemi kohë punë për me bë. Ju thatë që është dashur përgatitje për vitet tona, sa ka qenë vështirë, cilat kanë qenë ato sfidat me cilat jeni përballë kështu? Patjetër që në vepra të ndryshme do të rritet zgjerohet diapazoni i këndimit dhe ajo ka ardhur gradualisht si formim emocional, duke punuar me pedagog të ndryshëm, në masterclasse të ndryshme, duke mos ndalur se ndonjëherë vjen me një kohë që nuk po bën kur gjë hiç, po që
është një moment që nuk do të më udhërzua dhe me mbajt atë ritëm të shkurt është disiplinë. Do të disiplinë në këtë drejtim. Edhe për fund, cili kish me qenë një mesazh ose një thirrje ose një falënderim kështu me shfrytëzuar rastin për gjithë këta njerëz që të kanë përcjellë se të kanë ndjek kështu me shumë dëshirë. Faleminderit që ishin me mu prezent. Sot që më bën artiste, më bën ata, se vetëm nuk është arti. Kështu që i falenderoj nga zemra. Ky recital shënoi një hap të rëndësishëm në karrierën e Exonës dhe është një ftesë për të gjithë dashamirësit e muzikës klasike që të përjetojnë një natë magjike me emocion të fuqishëm dhe interpretim briljant.